gjithmonë me nevojën dhe me dëshirën që ju të ndjeshit sa më mirë dhe të harronit sa më shpejt atë çfarë ka ndodhur një muaj më parë. Për ne sot kjo është një ditë speciale sidomos për fëmijët, se e kemi thënë gjithmonë që nuk duam që ta shikojnë këtë si një moment të trisht, ne po punojmë për ristrukturimin aty shtëpive të cilat nuk kanë dëme strukturore, edhe që të mund të rehabilitohen.